Përshëndetje me eqë të kanalit KMTV. Nëse nuk doni të ndëgjoni zërin, uleni volumen dhe ndjekini historin vetëm përmes shkrimit. Para se të filloj të tregoj historin time, që më ka ndodhur me një burr rreth 68 vjeç nga fshati, dua t'ju them se është e vërtetë. Dhe se nuk jam qmenur të shkoj me pleq 68 vjeq. Por kë më tërhesh të shumë, pasi nuk është plak nga mendja, apo dhe nga fytyra gjon si 50 vjeq. Çdo verë unë shkoja për pushime të kushërinjet e me, në fshat, malor, në jug të Shqipërisë, që nuk po e përmend emrin se s'ka rëndësi. Në ato mosh, sa po kisha mbaruar shkollën e mesme, dhe shkova tek doja për ta ndihmuar në ndonjë punë nga fshati. Meqense edhe unë isha i lirë ato kohë. Në fshat mërziteshe, por ja kaloj edhe bukur, më tepër më pëlqente qetësia atje dhe natyra. Në lagjen e dajes tim, ishte një burrë rreth 68 vjeç, që si që thash dhe në fillim gjante më i ri. Ky njihej si amshor në fshat, sepse her pas here ngacmonte ndonjë grua në fshat, në mënyrë indirekte le të themi. Të paktën kështu thonë, ae dhe vajzat e reja ngacmonte, ju thoshte, hë, apo nxeni ndonjë gjë, apo e kënaqni zogun, shkoni kapni ndonjë shkop, mos i lini djemt të mbajnë me dorë. Kur takon të vajzat, duke ju dhe ndoren, ju thënte, a mos po do një shkop, dhe kjo gjë më kishtë ndodhur dhe mua. Kur e takoja, më shkel të syrin. Në fakt, nuk i vija rej, më duke i thjesht shaka që bënte me të gjithë. Një det, doja me dërgoj në pëll për të marrë dru, që i duheshin ati dhe unisa. Rrugës takoj dhe plakun, i cili po shkante në të njëjtin vend, duke qenë se pylli ishte një dhe i përbashkët për të gjithë. E takova dhe këtë herë, e bëri të njëjtën gjë, më shkeli syrin dhe po qeshte. Dhe on po qeshja, rrugës më pyeti, si ja kaloni andaj nga qyteti. Mirë, i thash. Më pyeste, a ke zënë do një të dashur. I thash që para disa muajsh e kisha patur një, po punët nuk shkuan aq mirë, dhe ne u ndam. Po tani më tha, vetëm po e kryen atë punën dhe po qeshte. Unë e turpëruar ju përgjigja, se gjithë vajzat dhe po qeshja dhe unë. Po mendoja me vete, po sikur ta ngacmoja dhe unë këtë, bëjmë do një shaka. Dhe i thoshte, po te a ke zënë do një gjë kohët e fundit, se s'mbahesh te, je i madh, nuk rre pa zënë. E more vajzë më tha, zoga ka plot, a zë do të kohët e fundit më tha, jo mirë, do të tregoj një sekret, po mos i thuaj njeriu. Para disa ditësh ishte vajza e filanit dhe e di se çfarë bëri. Çfarë i thash? Ma lëpiu shkopin dhe donte t'ja kryeja atë punën. Por nuk e bëra, vetëm sa ma lëpiu. Sa që ju derdha në fytyrë, unë beta e habitur nga kjo që më tha. Dhe nuk po e besoja, por njëkohësisht po më pëlqente. Dhe fillova të nxehesha. Ishte shumë e mirë në lëpirje. Nuk e di, po besoj në moshën tënde. Është, më tha, duke ecë rrugës arrim dhe futemi brenda në pëll për të bërë dru. Ai më tha, e ja ullu 5 minuta, bëjmë një dorë muhabet. Pastaj shkoj dhe bërë drut. Pylli ishte i dendur dhe i vetmuar me dru ahu të më dhenë. Ulla me plafon dhe filloje më tha, po ty, ata kanë lëpirë shkopin. Jo, i thash, s'ka rën raste. Po të hera e parë që ajo ta lëpiu, jo më përgjegj
ka pasur edhe disa raste me femra të tjera. Por te? Nuk po t'i përmend emra se s'ka rëndësi. Vetëm më tregoi se kush ishin. Kishin ndodhur? Dhe si kishin qenë situatat? Mua filloi të më lagë i zogu dhe pënzehesha shumë. A je vuri re dhe më tha. E shikon edhe ty t'u lagë zogu nga qka të tregova. Imagina si kur të kishe qenë në vendin tem, qfar kënaqësie do të kishe ndjerë. Unë mundohesha të mbulaja zogun që të mos më dukej i lagur. Për plaku më tha, mos kitorp nga unë. Ti e dhe vajze re të kaptaj shumë mirë. Vajzave të reja ju lagu zogu shpejt, si kur dhe fjallën shkap të ndëgjani. Më besa se kam qenë vet i ri, por dhe tani që jam plakur, pak më ngrihet normalisht dhe po qeshte. Unë ula kokën e turpëruar. A e mu afrua dhe më tha, pa hapi pa këmbët ta shikaj se sa të lagur e ke, a e kalon normalen apo jo, dhe mi hoqi duart nga këmbët. Dhe doli zogu em në pantalona që ishte lagur. A e preku dhe më tha, qenka tepër i mirë, më pëlqen. Çdo kujt do t'i pëlqente të bënte atë punën me zogun tënd. Ashtu, i thashon, edhe pleqeve si puna ime do t'ju pëlqente një vajzë si ty, dhe më ofroi duart të kripi i pantalonave. Për me izbërthyer, unë nuk e lash dhe unë grita në këmbë, por aje nuk e vize dhe më tha, Olo, pse ikën? Nuk është se është të bëra ndonjë gjë të madhe, thjesht doja ta shikoja pak. Po deshe të tregoj shkopin tem, se on s'kam torp si ty. Ja shikoja, a i zbërtheu pantalonat dhe nxori të tëri njashtë, bashk me vezët e fryera, dhe që i vareshin pak, ndërko po fillon të ta prekte me dorë, në mënyrë që t'ingrihej, e ja më ndihmo pak të më ngrihet më tha. Më mori doren dhe ofroi të kshkopi i ti. Jepi tha poshtë e lartë, mos kitort. Unë po i prekja shkopin plakot, dhe ati po fillon të t'ingrihej shpejt. A ju shtri në barë dhe vetëm më thoshte, vazhdo, mos ndala. He vajzë e mirë. A ti unë gretë plëtësesht shkopi. Ishte normal, por shumë i trash dhe me shumë damar që i dukeshin, dhe më pëlqente koka e shkopit të ti. A i më tha ofrohu shtrio dhe te, dhe me një rëndor më prek të zogun. Unë po ndjeja knaqësi, plaku bënte, qëfar knaqësie, po ku pas ke qenë më i bivë. A i eshte pak bardh madhë, e tërhoqi bluzën jashtë dhe më tha, hiqi pantalonat dhe të mrenshme, dhe ula në shkopin e ti nga dalë, e kishte ashtë të trash, sa mua më kënaqë të shumë, derisa, për të ndjekur vazhdimin e historis, bëje një video në like dhe subscribe. Faleminderit që ndjekët historin time deri në fond.